Gjithashtu studime të regojnë që janë ndjenjat pozitive të besimtarët janë në nivel më të lartë, ndoshta edhe shkaku i këtyre gjërave, ritualeve të cilat ato i bëjnë për të qenë prezent në këtu dhe tani. Është e rëndësishme që kanë besimtarët sipas të gjitha studimeve, shpresë më të madhe, kanë optimizëm më të madh edhe mahnitje më të madhe me jetën. Edhe kjo është pozitive sa i përket shëndetit mendor, edhe që kjo, domethënë namazi edhe dhikri mëngjesit edhe i mbrëmjes të cilën i ua preferoj të gjitha tyre që kanë në plan të realizojnë, të fillojnë prej sot dhe tani, në mënyrë që në ato kohë të jenë më të shëndetshëm mendërisht, por që ajo periudhë do të sjellë edhe shëndetin mendor edhe në mes të dy kohëve.